të bukura, po, e çka pas? Bëhet fjalë për miset kosovare, ku disa prej tyre vazhduan të punonin si modele, disa të tjera hapën edhe biznese personale. Mirë po ato gjithmonë në histori do të mbesin si më të bukrat e Kosovës. Cilat janë ato dhe se çfarë po merren tani? E ndjekim materialin përgatitur nga kolega jon Maki Bajrami. Ndër vite shumë vajzave ju dha rasti ta fitojnë titullin e më të bukurës kosovare, por jo të gjitha e patën këtë fat. Ato që triumfuan gëzuan epitetin e misit madje dhe u bën ndër personazhet më të përfolura, secila në kohën e saj. Por kjo magji nuk zgjati shumë. Pas një viti, secila dorëzuan kurorën tek pasuesit e tyre, dhe më pas ato u drejtuan në destinacione të ndryshme. Por çka bëjnë sot? Ku janë? Dhe me çka merren ato? Në vitin 1990, në spektaklin e bukurisë Afërdita Paçarada, u shpall më e bukura e vendit. Ajo madje është misi i parë zyrtar i Kosovës. Studime që kishte kryer për dizajn të modës në Londër e shëndruan misin në një dizenjatore të suksesshme. Ajo edhe sot vazhdon karrierën si dizenjatore dhe ka hapur biznesin e saj Afrodit Couture me veshje elegante dhe komode për gjinin femrore. Në vitin 1995, në spektaklin e bukuris, kurorën e Miss Kosova e rëmbej Djelza Kolgeci. Ajo përfaqësoi Kosovën në Miss Europa 2002, ku është shpallur shoqëruesja e 5 të misit dhe ka marrë çmimin trupi më i mirë në Varshavë, në mesin e 48 vajzave nga mbar kontinenti. Djelza Kulgeci më pas provoj të bëhet këngëtare dhe prezentuese, por karrierën e ka shumë viteve, e zhvilloj më mirë si modele dhe së fundmi edhe si aktore. Agnesa Vuthaj, Miss Peja! Agnesa Vuthaj u shpall më e bukra e Kosovës në vitin 2003. Kjo kurori hapi rrugën për të vazhduar tutje me sukses. Një vit më pas, në spektaklin e bukurisë mbar shqiptare, ajo u zgjodh Miss Albania 2004. Por karriera e saj nuk mbaroi këtu. Ajo filloi të organizojë spektakle të bukurisë për disa vite me radhë. Madje hapi edhe biznes, dyqanin e veshjeve dhe të mbathurave që tashmë mbajnë emrin e saj. Në vitin 2008, Miss Universe Kosova është shpallur Zana Krasniqi. Bukuroshja kosovare bëhet vajza e parë shqiptare nga Kosova që prezanton vendin e saj në një kompeticion bukurie të nivelit të lartë. Ajo u rendit në top 10 femrat më të bukura të botës në vitin 2008. Zana ka punuar me fotograf shumë të njohur, e ndërtarve me Fadil Berishën. Pas një pauze që pati në modelim, rikthehet fuqishëm, duke u bërë pjesë e agjensionit Wilhelmina Models me një kontrat disa vjeçare. Zana është martuar dhe ka një vajzë. Nuk i dihet të ardhmës, ndoshta do të bëhet edhe dizajnere e modës, pasi kjo është ëndër e saj. Ajo edhe sot vazhdon të jetë aktive në fushën e modës, ka pozuar për Sherry Hill dhe për disa revista në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Bukuroshja tjetër e cila ka nënshkruar kontrat me agjensionin e modës Trump Models është edhe Marigona Dragusha. Edhe sot, ajo vazhdon të jetë një modele e sukseshme dhe e kërkuar kudo. Jeton në Amerikë, ku edhe është duke zhvilluar karrierën. Nuk duhet haruar se në vitin 2009, ajo shpall Miss Universe Kosova, ndërsa na përfaqësoi den në garën e bukurisë Miss Universe të zhvilluar në Bahamas, ku zgjodh shoqëruesja e dytë e Miss Universe 2009. Edhe Drenusha Latifi, një herë rëmbeu kurorën e Miss Kosova. Por Drenusha nuk është nga ato mise që më pas ka ushtruar profesionin e një modeleje, pasi siç duket, dëshira e saj ishte të bëjë këngëtare. Në vitin 2011, deshi të marrë pjesë në kënga magjike, por hoqi dorë pasi u zhgënjy nga ky festival. Lansoi disa këngë, por shumë rrallë, ndërsa tani për tani, ajo vetëm po udhëton për qejf, jo edhe për të lidhur ndonjë kontratë me ndonjë agjension. Bukuroshja e njohur Afrodita Dreshaj në vitin 2011 ka fituar kurorën e më të bukurës në Miss Universe Kosova. Kështu ajo fitoi të drejtën që të përfaqësoj vendin në kompeticionin e bukurisë që është mbajtur në São Paulo të Brazilit. Edhe pse modele shumë e njohur, Afrodita bëhet akoma më e popularizuar në këtë drejtim. Ajo është traditur në mesin e 16 bukuroshëve në mbar botën, edhe pse nuk arriti të renditet në vendet e para.
për t'i shtuar kredite edhe më shumë vetës, ajo para disa vitesh filloi të merret me muzikë. Në këtë fush, ajo edhe sot është aktive. Lejlet folin se më të mirë që ti për meni. Diana Avdiu! Diana Avdiu në vitin 2012 u shpall Miss Universe Kosova. Bukuria e saj përfaqësoi Kosovën në kompeticionin e bukurisë Miss Universe, e cila u mbajt në Las Vegas në po të njëjtin vit. Në këtë pjesëmarrje Diana u shpall Miss Fotogenia, nga 88 konkurrentë sa ishin në garë. Më pas asaj ju dhan shumë mundësi, lidhi kontratë me Trump Models dhe agjencione të tjera. Diana Avdiu tani për tani jeton dhe vepron në Amerikë. Ajo është bërë imazh i firmave të njohura si Shari Hill, ka pozuar për Tariq Ediz e të tjera. Një vit më pas në spektaklin Miss Kosova 2013 u shpallën dy fituese, ku kurorën e Miss Universe Kosova e rrëmbeu Mirjeta Shala. Ajo ishte zgjedhur për ta përfaqësuar Kosovën në kompeticionin e bukurisë Miss Universe 2013, që do të mbahej në Moskë të Rusisë, por nuk u pranua pasi autoritetet ruse kishin vendosur ta përjashtojnë nga gara bukuroshën Shala, pasi Rusia nuk e kishte njohur Kosovën si shtet. Mirë po ky fakt nuk i pengoj asaj të zhvilloj karierën si modele sukseshme. Edhe Mirjeta hyrë në agjensionin Trump Models. Emri dhe pamja e saj janë bërë imazhi firmave si Shari Hill e të tjera. Këto ishin disa perëndesha të bukurisë kosovare, disa prej të cilave shijuan famën dhe jashtë kufive dhe vazhdojnë të jenë akoma aktive në fushën e modës. Disa nga ato janë më në heshtje, pavarësisht se e provuan veten edhe në fusha tjera. Megjithatë, ato prapse prap do të mbeten më të bukurat e Kosovës ndër vite.